say Prophet Muhammad said, Profeti Muhammed, kush shpëton një shpirt, një njeri, shpëton njerëzimin. Thotë Kryeministri, zonja dhe zotrinj, jam i nderuar që gjendemi pranishëm këtu në një tokë e përballë djembe vajzave të ti, një vend i cili ruan të drejtat e qytetarëve. Ti është një nder që të marë pjesë në këtë ceremoni, jo vetëm me mirënjohje, por dhe vlerësim për vlerën e lirisë që është një drejtë themelore për çdo qenie njerëzore. Shqipëria, ashtu si shumica e vendeve, ka vuajtur nga katastrofa e terrorizmit në botë. Shqipëria si shoqëri ka paguar një çmim të lartë gjatë 2 apo 3 viteve ku gra dhe fmi u morën dhe fati i tyre ishte i panjohur. Qysh prej fillimit, kjo luft ka qënë për parësi e shkëllqesis e ti kryeministrit dhe qëndra themeli i vëmendjes e ti të vazhdueshme, kur kërkonte i vijimësi të kujdeshme dhe përpjekje të pandalshme për të realizuar procesin e çlirimit të familjeve nga kampet alhol dhe rosht në zonën rurale të Al-Halsaka të Siris lindore që drejtohet nga forcat kurde. Ashtu se që tha dhe kryeministri, bisedimet kanë qënë të lehta dhe shkalla e vuajtjes ka qënë e jashtë zakonshme. E në fakt, përkon edhe me frikën e ankthin e familjeve. Shteti mori përsi për përgjithësit karshi qytetarëve të vetë, për pjekjet, patën sukses për të këthyër gratë dhe fëmijet dhe ndjesin për t'ju dhe në lirin brapsh nuk mund të përshkruat si ndjesi. Në fakt, ka një ditë lirie për të gjithë ne, është një ditë lirie për Libanin, ashtu dhe për Shqipërinë, pavarësisht kushteve me cilat përballet Libani. A i vazhdon të zgjatë dorën drejt miqve të vetë e komunitetit ndërkombëtar. Zoti Kryeministër, dua të siguroj nga ku jam tani si edhe ku do të jem, që ne nuk do të kursejmë asë një përpjekje për të negociuar polirimin e çdo personit të mbajtur peng pavarësisht vështirësive me cilat përbalemi e problemeve të cilat do të këmgullim të i kalojmë pavarësisht rrezikut që stafi ynë në drejtorinë e përgjithshme të sigurisë libaneze përbalet në teren ndërkohë që hyjnë në zonat rrezikshme për herë të parë. Ne kuptojmë se vlerë ka liria dhe ndjesinë e sigurisë dhe sigurimit dhe e njohim shumë mirë tragjedit e arrestimit dhe frikës e burgosjes. Dhe këtu dua të shpreh falënderimet e ndjera kryeministrit Edi Rama dhe të gjithë zyrtarëve të cilët më nderojnë dhe dua që t'ja dedikoj Libanit e Shqipërisë dhe të gjithve atyre që punojnë për sigurinë e njerëzimit dhe lirinë e tij në këtë botë. Me këtë rast bëj thirrje për lirimin e të gjithë të përgjithshme në botë dhe lirimin e njerëzve nga terrori dhe frika dhe udhëheqësve të botës që të përhapin gjuhën e paqes në vend të gjuhës së forcës dhe urrejtjes, dhe të përdorin dialogun për të zgjidhur konfliktet për hir të njerëzimit dhe të drejtës së tij për të jetuar në liri dhe siguri. Në qoftë se mundem, do doja t'ju falenderoja shumë që më dhatë këtë mundësi që të gjendem këtu përballë këtyre fytyrave të mrekullueshme në një ngjarje që reflekton vlerën e mënyrës tonë që është bashkëtesa paqësore e besimeve fetare në mënyrë të jetë të paqet. Faleminderit shumë.